Ju, në përgjigje të këtyre pyetjeve, thatë që do keni dhe që do të kishit dashur të kishit pasur mundësinë që ta shikonit atë. A ju kujtohet kjo? Can the registry please bring up Do i kërkoja sekretarit të paraqisë në ekran provën P742. That would be part 15. Pjesa 15. So to orient për të orientuar bëhet fjalë për proces verbalin e një interviste që zoti Thaqi i ka dhënë zyrës së prokurorisë së kësaj gjykate me datë 16 korrik 2020. Dhe në një prej vendeve kësaj deklaratës ai do shoh që do i kërkoj që komentoj lidhur me disa aspekte dhe në veçanti ai përmend komunikatën 59. Do shikojmë pjesë të caktuar të intervistës dhe pastaj do të bëj pyetjet përkatëse dëshmitar. Kalojmë tek faqa 2 e transkriptit të intervistës në versionin në shqip dhe në anglisht. Në anglisht fillon në rrishtin 6 në faqen që keni përpara. Do të bëj një përmbledhje të kësaj pjese dhe pastaj do ju tregoj pjesë të posaçme për të cilat do duat ju bëj pyetje. Ktu prokurori e fton edhe një herë zotin Thaqi të jap dëshmi lidhur me temën e zhdukjes dhe vdekjes së Bejadin Allaqit. Së pari duhet ju pyes këtë gjë, dëshmitar. A e dini kush është Bejadin Allaqi? Nuk kom nejt me të kur, e di kushok, di veprimtar, i vlerësum i LPK-s. Dhe një njeri që ka punuar në drejtim shumë. Dhe që ka pas kundërshtime me Hashim Thaqin, edhe kjo është publike për mes medjave këm po. Ma shumë nuk di për to. So Mr. Thaqi, zoti Thaqi jep një përgjigje për prokurorinë dhe pjesa e parë të cilën duhet t'ju tregoj fillon në rreshtin 20 të kësaj faqeje. Zoti Thaqi thotë që çështja e zotit Allaqi është bërë politike dhe është përdorur për motive të caktuara politike dhe qëllime të caktuar politika nga të njëjtit njerëz që janë marrë me komunikatën 59 dhe për të njëjtit njerëz që flasin për komunikatën 59. Shikoni këtë pjesën, dëshmitar? And then if we continue, so I'll, do të vazhdoj më tej, në mënyrë të tillë që të keni të gjithë citimin. Ai thotë që unë jam në dieni që diçka është postuar në internet nga Recep Selimi, jam mundu të gjej evidencë deklaratave të zotit Selimi, çka deklaron për këtë çështje në kohë të ndryshme me deklarime të ndryshme, por dhe të bashkëpunëtorëve të tij politik që kanë bë adresa politike kundër meje. E shikon këtë dëshmitar? Me qytu, po të besoj shumë. Thank you. Now my first question. Faleminderit. Atëherë, pyetjen e parë kanë thirrsa për seriem. Ju
apo antar të tjetë familjes tuaj, a janë bashkëpunëtor politik Recep Selimit, Majsa Dinjo? Kur jem kundështor politik në ekstrem, then Mr. Thaqi is Më pas zoti Thaqi thot sa më poshtë është në faqen 3 fillon karreshti 2 thot me aprovimin dhe këshillin e ambasadorit Prosper dhe në konsultim me të jam munduar me gjeto deklarata dhe do jem i lumtur që t'jap këto deklarata një përfaqësuesve tuaj në Prishtinë. Un kam ose mund kem vetëm diçka, një pjesë asaj çka desha më prezantu në raport me deklarimet e zotriut. Sikurse e thash, nuk po inkriminoj dhe nuk po akuzoj askënd, por dëshiroj që ju ta keni të qartë të çështja. Për proces verbal, që timi të sa, kur thoni ky zotrio, për ke keni fjallë? Keni fjallë për zotin Selimi? Zotit tha që i thot po, sepse flet edhe për rastin Allaqi. Nuk flet, po ka nënshkru dikun diçka dhe e di që jemi intervistuar të dy në një proces hetues në Prishtinë për këtë rast, për këtë çështje. Kalojmë të faqja tjetër. Faqja 4, rreshti 2. Zoti Thaqi regjistrohet të ketë thënë, për të treguar karakterin e Zotit Selimi, do të doja t'ju dorëzoja këtë dëshmi, sepse ndërlidhjet edhe me 59-ën edhe të rastit Allaqi, pra Zoti Selimi është i lidhur me të dyja, sepse sikurse u tha, ai ka bë edhe deklarata publikisht dhe ju e cituat, por që ndërlidhet edhe me intervistimet e ti tek organet e drejtësisë në Kosovë lidhur me Zotin Allaqi. Mëtej, në rreshtin 9 thuhet, për këtë arsye, dëshiroj të prezantoj të çka di unë, të prezantoj opinionet e tina, çka thot për komunikatën 59 në kohë të ndryshme, interesat dhe motivet të ndryshme politika, qysh i ka pas, por pasi që lidhet me emrin e Gani Gecit. Gjithashtu, dua t'ju jap diçka lidhur me atë çfarë flet ai për Gani Gecin. Më pas, zoti Thaqi diskuton artikullin që ju pa dje, që pretendohet të jetë shkruar nga Recep Selimi, lidhur me faktin që Recep Selimi ka thënë që vllai juaj është vrasës serial. Pastaj, nëse do të vazhdojmë me faqen tjetër, zoti Thaqi përsëri thotë që kjo ka të bëjë përsëri me komunikatën 59. Zoti Gani Geci ka dhënë deklarata të ndryshme publika dhe dua t'ju jap një dokument. Unë kam marrëdhënie konstruktive, megjithatë dëshiroj që ju të keni një panoramë të plotë lidhur me këtë person. Pastaj, ka një diskutim të plot sa i takon në raportin mjekësor që ka të bëjë me gjendjen shëndetësore të vllait tuaj. Do t'ju bëj një pyetje lidhur me këtë, gjithsesi nëse mendoni që është më mirë të kalojmë në anën private, na e thoni këtë gjë. Megjithatë, për të përfunduar, zoti Thaqi thotë që zoti Geci së pari ka thënë publikisht që është intervistuar nga ju, ka përmendur emrin tim shpesh në publik, e sepse emri im është përmendur në raste të ndryshme nga ky zotri. Dhe e ndjej të detyrueshme që t'jau jap këtë dokument. Është një dokument i cili mund të gjendet nga gjithkusht në internet. Nuk po e akuzoj për asgjë, nuk po e inkriminoj, nuk po bëj asgjë të tillë, por thjesht po mundohem të sqaroj se me
për kë po bëhet fjalë këtu? Në të njëjtën kohë, ju përmendët edhe faktin që ndoshta dikush do e rishikoj të transkript, ndoshta mbas 20 vitesh, megjithatë nuk është e nevojshme që të pritet 20 vite, sepse ai flet për ditë në televizion dhe përmend edhe emrin tuaj gjithashtu. Më pas, vijohet me një debat me disë prokurorit dhe zotit Thaqin sa i takon në raportit mjekësor. Pyetja e parë që kam për ju është kjo, dëshmitar. A e dini se për çfarë raporti mjekësor që lidhe me vllajin tuaj flitet këtu? Dhe si kurse thashtë në përpara, në qofse ndjeni më i lirë që të flisni në seancë private, na e thoni këtë gjë, mund të kalim seancë private. Jo, në seancë private, kur që vetëm publike, dhe të din gjithë çka ka thonë edhe çka ka dashur me thonë. Vllavi im ka pas një proces gjyqësor që është dënuar 3 vjet e gjysmën. Dhe vetëm shife atë dokument mjekësor është vlerësue se në momente vendimtare pas gjithë këty një traumave që i ka pasaj, ajo shumë i fort, edhe shumë, ka pas të rënditje, dokument të rënditje të fort psikike, për momentin që ka pas rastin me, dhe atë dokument që është ndalume me tëna drejtat, e ka morë bi bo publik, kë